Kim se shave Adem Jasharin eve, po rri aty, po të mbështesin çunat e Fierit e Kosovarët. Falti me emër të Adem Jasharit, bytha jo. Sa sa kam Ti thënë me se Kozaku kishte bërë një 15 pagesa aty në Belgjik për ty. Bro. Ba i të hadhe karin, a kupton me llafe. Do të rrahi. Bro. E me llafe të hadhe karin. Po, a di ti se pa e poj 24 orë ja dështoj grun? Na nuk kuptoj unë poj poj toj toj, unë flas shqip vlla. Po toj toj toj, I no speak English, I speak in Albania lirorshe. Yeah, but we don't speak Albanian toj toj poj poj. A, toj toj pra nuk flas unë e qoj qoj. Dale Nuk se flas. po vjen Kozaku, një sekond. Muhabeti është se unë ja dështoj grun pa i bëj 24 orë. Çfarë do bësh? Ja dështoj edhe grun pa i bëj 24 orë. Unë nuk ta merr Po, besë, man, nuk ta ti bëj dëgjoj, man, Po, mirë, hajde sharjet se janë një nivel sharjet mund të shashë, vlla, po ti pas ke qenë pervers, rëp të shtëpisë, man. Qa thu marë, o ti koqe kanar, të fërsh mirë se ti je, ti e ki bëj pa besi, ti e ki prej ca burra në besë, ti shumë Jo, mirë. jo, pa besin e bërë ti se më shave, Jo, pastaj jo, more pa burrat besi. në telefon se u Pa friksove. besi, e ke bo ti se te ka mbyll muhabeti me burra, tamam si e bolerant, e kemi lënë mos mu shajt, mos mu bo dole më shajt, se që ka të kapi nuk e di unë, ti si ka audienca. A kupton nuk keni të zot ma majt audiencën. Audiencën e keni majt sa kam qenë në burg. Dola nga burgu si një të zot mo tani. Qa fajt kam unë më vlla? Mu më ka ardhë keq se ti ki bo burg. E, Edhe unë kam pa. A bëjmë një gjë, a bëjmë një gjë, e bëjmë një gjë, me që qenë ke shumë i fort je, vlla, e di qa. Unë kam thënë njerëzit për ty, mos e fut në live se e kanë largu gjithë. Unë kam thënë da e fus për inat Gucin para se me dale. E kam pas datë Jo, në da vlla, e fus no, për inat, ke të po- drejtë, man, e di sa i fort je, rob, sidomos kur flet kështu poj poj toj toj. Dil pak para shtëpisë aty e të na tregu me live hapu ku jeton. Por ti fare karizmë, mos më tregon. Në çik rrugë me që që kaq kaq Unë kam pa gjithë kohës me live hap juve. Ti më Dil shivesh pak te rruga aty ku jeton. Ti më Aty shivesh në Amsterdam, dim çik. Ti futesh se në Amsterdam unë jo. Futu pak aty e bëja toj toj te rruga. Nuk kem Amsterdam ose tregojën toj toj, po ti fus edhe bolet në gojë, mos më bë më me tu. Je, je. Me tre kështu e prap ikën me vrap. Imagjinoj ty, bro. Ty Ty kështu sharrojnë aty merren në shtëpi. Mos e kuj me quan nga veriu toj toj toj, se ta çajnë s'ka parmendën e bythës. Po rri urt. Po shko rob kim se shave Adem Jasharin eve, po rri aty, po të mbështesin çunat e Fierit e Kosovarët. Falti me emër të Adem Jasharit, bytha jo. Po shko rob kim se shave Adem Jasharin eve, po rri aty, po të mbështesin çunat e Fierit e Kosovarët. Falti me emër të Adem Jasharit, bytha jo, i ke laj gojën kur të fashë në emër të Adem Vajte Jasharit. shave Adem Jasharin e prap po të mbështesin Kosovarët e Fierit rob shqip. Pidh rëpsh. Që nga motor shin djaldi. Ikse. Baga mungi taj taj. Balena e bur taj taj. Kë ba ky ti po ju, s'ju vje zor juve si jeni, as keni nga veriu ju. Që nga quni keq këra. E i po lare mos e fut mu. O vllajn të vdek për famë, mu më kanë thonë para se më dal nga burgu, mos e fut, mos e fut, më kanë thonë Gucin e kur kam dalë nga burgu, mos u merr me të, mos i e famë se e kanë largu gjithë. Unë kam thonë da e Vlla, fus. për famë e bëjnë gjithë. Unë e futa ta hajt pajtoni se e thash është bërë çunë e mirë valla, po ku dëgjon çfarë bëjnë ata tash, marr vesh.